Që kur anija hapsinore New Horizons u largua nga toka në vitin 2006, shkencëtarët e NASA-s kanë shpresuar shumë te ky mjet pa ekuipazh. Këtë javë shpresat po përmbushen. New Horizons is in a completely Ania gjendet në një pjesë krejtësisht të paeksploruar të sistemit diellor të quajtur Brazy Kuiper. Është një disk materiali që lëna pas që nga krijimi i planeteve. Fillon në një distancë prej 4.8 miliard kilometrash nga dielli. Ania do të fluturojë pranë një prej pjesëve më të veçanta, një shkëmbi të quajtur Ultima Thule. This region of the solar system being so far from Kjo pjesë e sistemit diellor e ndodhur kaq larg diellit ruan kushtet fillestare të 4.5 miliard viteve më parë që nga formimi i planeteve. Pra kur të gjendemi pranë Ultimas do të shikojmë gjërat siç kanë qenë në fillim. Ania hapsinore New Horizons po udhëton me një shpejtësi prej 51 mijë kilometrash në orë, por do të ketë mjaftueshëm kohë për të marrë fotografi dhe informacion. Ania ka marrë tashmë imazhe të planetit Pluton, por ai është një objektiv shumë i vogël. Deri më tani kemi mundur të shohim vetëm shumë pak detaje të tullit, prandaj afrimi pranë këtij shkëmbi është një arritje e madhe për NASA-n. Në pikën më të afër do të mundohemi të kapim pamjet të Ultimas me rezolucion 3 herë më të mirë se të Plutonit. Do të ishte një arritje spektakolare. Pas Ultimas, shkencëtarët thonë se Ania New Horizons do të ketë mjaftueshëm karburant për të funksionuar deri në vitin 2026.